Po, një fustan. Ok. Blerja e fundit e partnerës tënde, e Melisës në këtë rast. Blerja e fundit, ok. Duket një fustan u kona. A ke pas mal? Po, një fustan. Ok. Së s'mu kujtojt. Pia e preferu me partnerës tënde? Uj. Ane, kështu das një pije tjetër, pos uj. Vesh uj. Uj. Shoma mirë. Ankesa ma e shpesht e Melisës në shtëpe. Shpe kur jena të dytë, edhe unë e rri shumë, për shamull, shtritës në telefon, e kjo thot, hajde be që bënë e se në shkajtunet, shkjo është ankesa vetë me që e komisë. Do me thonë është e vërtit. Po. Okej. Cila ka qenë paga e par e Melisës? Paga e par, tash. Ki punu ti mi e... Qatare se e pëtëm njës lidi, qatare dikun dukun paga e por. Apo, njësë kjo zonët ka marrë e kërgën marrë, po qatare ka pagu shu të manë. Do me thonë për... E sakt. O, është e sakt, apo? Sigurt. Po, se diska mu do kësi skeptike. Po, jo, jo, jo. Sa shtu i bjën, ta është që zonët ka marrë. Në regull për krejt përgjigje, do me thonë me po e konfirmaj. Zemra manj. Vondër, edhe më shkohë, duj po se vjerën e pas ke që shokon ajo kanga. Në gjalli mirë, në në ne kitë shtirë. Qashtu di që, qashtu na i dha Melisa, se di, në si na konë. Kështon, shkojmë. Artisti i preferuar i Argentit. Kuku, është... Anglisht diçka, unë anglisht Livje s'ka, po që janë t'i emrë. A din frangjesht, mëse? A din italesht? Ja, vesh tërqesht, vesh tërqesht. Tërqesht, tërqesht një gjeja. Ibrahim të atë lisesh. Ibrahim. Jo, veç e di që është... Oke, për marrë me po, ka një ves për shumë. Po, po. Që e në më... Ani mirë. E pas ka pregatit të shpia, pja e të... Ej, shtë fshiur, anëzhe që me dollë sa më mirë se... Spedin këta asta, nusja është dirë, avjera, fëm... Diska po, që aty dikon. Diska të shumë, e, pashdojmë. Vendi i preferuar i Argentit. Hale. E di që ka qef kështu ma qitë, më konë malë, shambull, në Prevolna, Shpeshkujna, Prevolla, Brezovica, këto vene ma shumë i pëlqenë si sa deti. So që si pëlqenë, po ma shumë këto vene tjera. Ma shumë ka mali, ka. Jo, mëse po theqën, në po që po mbuzë. Falimin deri të gjendë. Bravo. O, një duar trokitje, ka për mora në antiponi. Fajnderi. Ka pas shifte edhe ma shtim moshja në puthën në busë, kështu që ju edhe ma tri, dheri shkate në mundja po. Na i ma posin e mirion i kina nalë që tu se ju më këndu. Kështu nalë të puthën. I kina nalë, me nëzi kina nalë. E, ja po edhe njërë të njëjtë në pyqe në të puthën. Oke. Kështu, një figurë e famshme që Argentit, që Argentit e ka pas dikur. Simpati. Dikur? Ja, që to. S'ka kalëzua? Së m'ka vetë. As Argenti, as Vjera. Që ta është shkua për një shukjo. S'ka vetë, ja, ja, s'ka faj se ka vetë. S'ka faj se ka vetë. Vete që ta është prani tonën. Edhe na jemë dëfitar. Po di vetë. Ja, ja, e din, e din. E diska se t'u jordë, ma. A da në gjendë, gati me posë amrin dukat. Nëse e të vëllë figura publike, për t'jo është i përshamon Megan Fox, që e këna pa një filmë. Je, për t'mrenshmet, hinë pa ma kamrana, ma ka qakuva, birë pa co. T'mrenshmet, hajtë muna me thona Derina Ismaili, ma se është ma fashën t'i këtë. Ja, jo në ka përqit, a jo krejt jo në ka përqit. Po, është faj s'ka ka përqit. Në e këna po në televizor në stokë. Për ka meriton një putje, edhe ato franqeze më ndje.